Kur të preakuzon për bashkëpunime edhe dëqiqe? Nga 2000-ta. Nga 2000-ta kur e keni nisë me thonë kushtarve të UÇK-së, po vjedhin banesa. Kur e keni nisë me fyu UÇK-në, e lirin tonë. Kur kanë shpif, e kanë thonë që da banurë me se preksion shtu UÇK-në. Lahperat në Peru, Kosovës, në për qytetet Kosovës. Ata që kur se kanë poshë bëndanit. Kur anë nisë më përdoz vlera. Jo, e s'ka nisë, kjo është, kjo vjen. Për na shqiptarët veç fundin e shumi. Kjo është e mjetë. Pse, Allahi në menove 50% vinë për një ova? Për që ke fulti mira? 20 vjetë është e mjetë në kjo. Kur ju nuk e ndërëni, nuk i në ndjeshmeri për ato që kanë ka përritu këj venë. Kur nuk respektoni viktimen, kur nuk respektoni dëshmorin, kur nuk ja respektoni familjen, kur nuk e fyjnë e përshmërni veteranin, amsusin, e ai që ka kontribu vazhdimisht dhe këtu, dhe qka bani, vlerësoni, ku në vlerësoni? Mashtrëst, ku lejelat, do më in, in, me një standart, nuk unë matë mu ti mu, si së matë, se mu shetë si, ti më ne, ti mu shetë si i fortë, më sjemi fortë, më një njerë, më e ligit dhe, po veq e më kohë shtarë, që kështë ti mu shetë si njerit fortin, nuk unë matë me një standart mu me lejën, lejartin, se më shemë me paragjykim, që është 20 vjetë këve në. Albini nuk arë vetë, dhe me këta mishë të në arë. Po... Qita? Kanë kërë shkolla. Kjo e Prishtinën? Me Harvarda. Kjo ka u se ku iki. Ki pas arën para vetës këtë ashtë, i kim shu shkelim. Së liga që në arës? Ari, njerës të tu. Që ata që ka pojtë vojtën 9, 10, 9, a të qëfar parlamenti ka posë Kosovë në 2000-ën? Ju kam shtetë po pëllivu. Po, jo, jo, zërë një hesë kam shtetë. Unë e di për që ka po flasë. Unë për flasë për sërë që ka orë. Në 2000-ën, a të qëfar parlamenti ka posë Kosovë? Ja, ka dhorosë të mërë po. A e din që ka posë parlamenti Kosovë? E në ka dhorosë? Asamblea Prishtinë së guanë ma e mirë se parlamenti tash? Sak, në ka dhorosë për kemisi rezultate. Sa ka dhonë rast? Qësë pjo vlerësën rezultate? O jo në fundi si cilë brevete, vlerësën e së vlerësën. Për më kur më sëllëm e së vërësa. Shohë e përdit luftën, shohë ma përdit angazhimin të ministri. Thuj, hajni, suku që këni thonë korupcioni, drejtë që biri. Për ato sratës kemi shkel, që ta këmë bo unë. Rethet Prishtinës kemi hybë me kartoni që ta këmë bo unë. Zotilime. Gëmë, gëmë, kemi hybë në aeroport që ta këmë bo unë, ti shohëm. E rej është e plak tyne që në vikallë shkojnë Selanik me thmitve atë dhe kur gjë Radojqici është... Unë nuk shesionë për këtu, atë shohë në dëshmojë që janë kryeministër. Radojqici është prit zyret kryeministërit, ju kemi qenë zëvënës kryeministër. Po. Për jo, akuzon kurti për bashkëpunim me ato bandat kriminalit verju. A i pëtakuat me fashisti njësër, pëtakuat. Për jo në takuat. Po ka darë ma se fëqici që o shefi e radoni i... Qështë pëtëm në? Radojqicit. Për qaj radojqici është A bënë dhe reduqicin e sen për e thonë vëqicin? Jo, zbanë. A përshë? Po pëse me prindë zyre? Po zbanë, është sonë që këtë debat. Këtë debat që më përshari. Debat është kjo është... Qërë këtë debat, qëa që është i panevëshën për mu. Që të qënë veç në që si farë, janë të mira për kafe. A të akora mushi, a të ku aseni. O, djemë, na kjera më taku. O, do të më taku me përfajsus. Lisa seve, nuk ka parti fashiste, o djemë. Nuk është parti fashiste. Se në qovë së parti fashiste, që isojmë mere dhe depotet Shtinian Burg. A e në dhe depotet parlamet Kosovës. O, ka dalën cilësime. A është krijes e Beogradit? Po. A ndëgjën Vuqishin? Po. A për nësi pas interesat Vuqishit? Po. Kajtë po. Po ti, aty, komunitet e aprobove zgjedit, ne du të me gjithë rrugë të integrimit, akomodimit. Serbet e Kosovës e një këtë gjatë s'kanë me prenu Kosovë në shtetë me qepë. Pik.